Pëm dhime. Pashara, pëm dhime, gjerë shumë. S'kom qara, mbi. S'kom qara, fa e dje krejt. S'mon birë. Dhe t'mi kallë që birë që s'je për këtë. Këve, anë për me dhonë. E në më zdafsh kur gjë më s'fall palidhe. Jo, mos me shqit men. Këve dhe kur s'ka, fall, kur gjë, u që ma t'pjutën e ka pengu kene. Ma e t'kojnë am t'hamomit. Tani me shqit men, o birë, kur e vne kësë gjithat qëto, birë, a pëllujmë, pëllujmë. Loja të javas tjetër. Qërë për ma mu shkrizën? E dona? I ka, ju dua shumë, për shke pështrina. Apo shkojmë këtë? Hajde. Po be, hajde li, shfar dohan, dohan, dohan. Ja, piva, ona, po ti në thirë, obi, s'kesh të dole. O, Gani. O, obi, ku je? Oj, që. Obi, mi, heqë.